Jeffrey Hovenier është betuar si ambasadori ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë. Është çështje ditësh kur diplomati amerikan njohës i mirë i Ballkanit e veçmas Kosovës do të ateroj në aeroportin Adem Jashari. Para kësaj, Hovenier zhvilloi një takim me shqiptarët në New York. Në tavolin folje dhe për kompromiset e përmendura nga presidenti Joe Biden sa i përket dialogut. Çfarë mendohet me kompromise është ajo çfarë është bërë tashme. Për shembull, Kosova ka pranuar planin e Ahtisarit, i cili u jep drejta dhe privilegje të jashtëzakonshme pakicave dhe sidomos serbëve. Kosova e ka pranuar një gjykatë ndërkombëtare e cila nuk është imponuar në asnjë nga shtetet e Ballkanit. Asociacioni komunave me shumicë serbe nuk konsiderohet i tillë e as nuk është në plan së shpejti. Kur të kryhen këto probleme që do ta performojnë dhe do t'ja japin kornizat e duhura kësaj marrëveshje, çështja e asociacionit është një çështje minore e cila do zgjidhet nga shteti i Kosovës. Hovenier është zotuar që në Senatin Amerikan se do të bëjt qmos të sjell Kosovës njojët e 5 vendeve, pa të cilat nuk antarsot do të as në NATO. Mirë po Lush i thot se ky proces do të merë disa vite kohë. Ardhja e Hovenier, sikur edhe shkuarja e Christopher Hill, ambasador në Beograd, lidhet edhe me sankcionet që ka nisur të vendos SBA, por Kosovës imbetet të marë një hap. Të jetojnë ata të cjesin para organin gjithësore, dhe në fund të marrin dënimin e merituar. Kjo vetëm do të ndodhë dhe më shumë në vitin 2022. Uk Lushe, drejtori Kongresit Pan-Shqiptar Amerikan që flet për her të par pas takimit me Hovenier, tregon se çfarë duhet të bëjnë Kosovarët të hyjnë më në hatër diplomatit. Të ndihmohet që të vazhdoj të mësoj gjuhën Shqipe, cilën e kishte filluar të mësoj dhe kishte arritur një nivel për mbi bazik,